Në fshatin tërvol të Gramshit pas ditën e kësaj së premteje, një ngjarje e rëndë ka ndodhur dhe bëhet fjalë për një krim të dyfishtë në familje, ku sipas të dhënave të policisë, ngjarja dyshohet të ketë ndodhur për motive të dobta. 80 vjeçari Xhevit Sinani ka vrarë me sen të pret, sëpat, bashkëshorten Zeqine Sinani dhe të vëllain Shaqir Sinani, I cili ndodhej në territorin e banesës së tij, rreth 1 kilometër larg banesës ku krye krimi. Shërbimet e policisë Gramsh kanë vënë pranga autorin e krimit të dyfishtë dhe po heton për shkaqet që e çuan atë të krye vrasjen, ndërkohë që në pyetje janë marrë edhe familjarët e autorit, në cilësinë e provës materiale është sekuestruar mjeti i mpret, sëpat, me të cilën autori ka kryer krimin e dyfishtë.